Hajde me shuplak. Arbër, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, popull. Mirë se erdhën në studion tonë të mëngjeset. Mirë se gjeta, faleminderit. A je njëri mëngjesit, a jo personi mëngjeset? Varet çka të finon mëngjes. Ose pri orës sa? Në ora 9, kom qef më qu, idealisht. Është shumë super. Shumë super, që atëherë mu vishkallon gjysa e punës. Për shumë njerës, po. Disa njerës, shumë njerës. Po. Okay, për shumë njerës, mirë, po e lojnë kështu për shumë njerës. Ke sjell një kong, në fakt, hajde më shuplak, është të realizu me maherët, por tash është kompletu edhe me një klip që besoj kalon shumë për shtypjet e gjitha ta që e kam po, edhe po. Kena mundësi me po edhe në fund të intervistës. Mas pari të regom, qysh lindi ideja me sjell një kong, një parodit t'il, hajde me shuplak, se krejt e dim, këto, po më duket që kush, kur e përmenim hajde me shuplak, krejt e dim, qka mundet me na kujtu prej. Qka përna përret. Ose qka përna përret. Nuk e di qysh ka dalë vetë, të provu me bu kong. Thjeshtë, që një kohë e komenu që është parodia është një mjetë shumë i fortë që është mund është me prodhu artë, që është mund është me bo artë. Mm-hmm. Kena shumë situata shësënore absurde që ndodhin për diqëmërin tonë, ditë për ditë, edhe shumë pak artista, muzikanta, për mdo këtë që kanë rrimë e përdorë satirën edhe parodinë si formë e shprejhjes në muzikë, edhe moti e kom diqysh si një ambicia me bu një kong që është full parodi që bën hajgare me kejtë fenomenet e shëqnisë kosovare, edhe hajde me shuplak, është qka dull. E qka keni përdor në këtë kong, cëllat e probleme ose e cëllën pjesë shëqërisë tonë, gajleve tona? Paj, për një mes nalët, gjithë ka hene, ka zdel, do më thonë mas pari sputi e ko, është kombinimi parodis, po gjithashtu bën homazha dhe respekte për formën e artit që ka ndodhë në kasetat e vitit të ri, për viteve në 90-ta deri, mu me thunë ka vitit 2006-2007, në ashtë e në nalë që ato kaseta. Edhe, do me thunë, krejt gjysa e spotit, ma shumë se gjysa spotit, është në qatë format, do me thunë, kaseta e vitit të ri, të e parodizu një farë njëre qatë formë. Mas ne, në tekst kongës, përmenet situata shoqënore, politike, nëse veqen e ledzon, e ngon kongën, s'ko ma s'ka me interpretu ma shumë, do më thunë, ma mirë, e ki veqen nga e vetë, ka sinë e ka zdel. Me kon ke punu me realizu klipin, se përshom që ko gjanë një punë shumë i madhe dhe ju ka fruta mon, kasetave të vitit tri, të labis, produksionit labia. Bash. Në këtë ras, qëfar produksioni kemi? Produksioni balia. Jo, realisht, unë e këmë bu me shoqëni, që të spot. Me regjin e ka bu Ilir Hasanaj bashkë me mu, do më thonë Ilirin e këmë kolegë që një kohë bashkë punoj me to. Skenarin e këmë shujt me unë, me Likana Canën edhe Ilir Hasanaj, edhe kena një grupë të aktorëve shumica, cilve nuk jam profesionista, po që jo njerë që i një gjatë që i këmë fëtu, edhe që kanë kry një punë fantastike. Edhe për punë të këto skenat e kasetave të vitit të ri, jonë thjeshtë shusnija jemi që i konftu, ose muzikanta, kolegë, që thjeshtë ka në ardhë dhe kena bu një ditë shumë fën, jena knojës të gjiru edhe në fund ka dollë që kësë pëtë. Që shë kujtoj shënë ata se generata po pëstoj që gjithë e kam prietu atë kone kasetave? Po bashkë, dhe ma thonë, kena provu me shti vetën të mënë si në atë vakt qysh kanë kalu njështë kër i kanë gjiru së të sene, edhe jena kënojës, bebash, jena kënojës, kena kalu një ditë, kena shku në Malisheve, kena gjithë një soldarsmave, edhe në Malisheve kena gjiru që të kejtë që të skena. Ku e gjatë Malisheve, a s'pat këto a? Kesh shumë a për shtatë që me qaj e sol, për që kena vike neve, kështu që shkum, pëse mos me shqizu rastin me vizitu Malishevën, si jena kun, unë në hera parë që kështë Malisheve. A po, hera parë Malisheve? Për me gjeru që të spët. Interesant. Nese, neve puna kas nga ka që. Po, bash. Në krejtë vendet ndryshme. Puna për të qejke. Po, që është interesant se një kosisht edhe ta konë njerës tri, qytete tri, është edhe një realitet tjetër, të nërsta që mundet me dalu pak edhe prej kryt qytetit këtu, edhe ku jetojmë. Qështë është prit për i tjerve? Ko marë shumë mesajë edhe komente
Edhe për dalim për këtë kongëve tjera që ai ku mbu, që kjo kongë prek një tematikë shoqënore, edhe shumë ma shumë njerëz mujnë me u ndërlidhë, ose me e gjithë vetën, që të samë fundi-fundet për arsynë se këtë janë arritë me shto kasetat viti 3, edhe o rikëthy një farë copë e jetës tonë për të kaljumës, edhe ku marë shumë dashni edhe pozitivitet. Shumë nice, shumë mirë. Arber, kemi vazhdu me parodit tila, me kuang tila, a jetu punu diqka, më më të atirë që a jetu bon? A jetu e gëzuni e suksesin e? Jo, puna s'po nalët, me njerë jëmë, do më thunë, në qëtë weekend këna me gjiru për shpesoj një spot për kuangën arshme, edhe parodia është pjesë rëndësishme e punës tem që e bëj, edhe në Instagram tem, Lafazoni, nëse jenë këto videot me muzikë që i qesë shumë pitëne, në qështu satir parodi. Po, puna në album që më të punu, albumi ko me dollë kismet në të torë, kjo ana parodike është veç një ana me dollës, ndërso kong tjera, jo nëse përdashni, ose thjesht kong që reflektojnë realitetin shoqënor kosovar, edhe realisht kong arshme nuk është parodi, nuk mund është me pritë një qësi karakteri të dollë, të fullë. Për kësisane, po është kongë e dashnis, edhe dhe më thonë, jam i gjithan shumë në aspektin stilistik të muzikës, kështu që... Këna më pa një pjesë tjetër, a? Po, definitivisht, është kongë e dashnis. Aha, shumë mirë. Ka me dojtë shumë shpejt? Po, shpesojë në fund qëshorë në fillën korikot. Okej, super, më thonë, në vishko ka në procedura. Po, kongë e gati, së është kërjë edhe spotin që të është mja bo edhe. Që ka përna përët me pjasaj kongë, ljotë, vujtje? Jo. Rikujtimi dashnis? Jo, ndjenje mirë, ndjenje bukur, dili, deti, njëzat. Kam u gjiru jashtë, po? Po, në Shqipën. Regdat. Cëllën pjesa, mune ma së mune me folj. S'po du me të bo presion. A beson që s'kena plan, do më thonë na, unë një ku marë dorën, bashkë me likonën, ndoshurën ta, me bu vedot vetë, edhe veç për kena pajisjet, edhe po njësën në deti, edhe përshuim që apo delë. E për mirë, so është e letësu me tash me këto pajisjet, me teknologjise, punit edhe me iPhone, mund është me realizu në klip, nëse veç je precizu se i denjë për atë punë. So është ma letë me realizu një klip, ose që ka do në këtë kohë që pojetojmë? Është shumë aletë se para një kohë, se për një me që po thume iPhone, klipin e parë, Jupiteri, që e këna qitë një anorë, ka qenë e gjiru me krejt me iPhone 11, edhe nuk e vërenat, se ndokët të super profesionale. Është shumë aletë, po gjithashtu dosh me pas një farë intuite, dosh me pas një farë shlifi për atë punë. Me ta doshtë. Dosh me njofë dritën, që kjo kresoria me ditë me njëkë dritën, edhe me lypë djelin, me lypë ndryshimin, lampat, shfar do ndryshime që ki, nëse me dritje i mirë, ma ne tjerat janë shumë thjeshtë. Prap puna? Prapo punë, po. Sigurisht shumë punë, në garkes. Mirë, na pretë shumë shpejt edhe një album miri. A keme ndu kur keme lansu, qka ka me përmbajt, so kong, edhe që është ta shë forma lansimit albumeve, a ka ndryshu prej viteve të kalume? Po, albumin jëmë të punu që një kohë, hajde me shupljako me qenë pjesë që ati albumit. Albumi për para shumë e dollë në të torë, do më thunë, gogja afer është dhe qëka halë o punë. Lansimi, besoj që kom e qenë digital, për arsysë se, do më thunë, se deja atë mos po ki asë ku mi shti, atë nësë po ki ku mi ngu, asë laptopat e ri, kompjuterat e ri, s'po kanë CD playera, ma shumë po është një aspekt nostalgjik për me bu CD-a kështu. Edhe... Përgjësi, po, normal ka ndryshu kjo mënyra aljansimit muzikës. Kër e kena aljansu me grupin Obori, albumin e kena aljansu me USB-a, dhe ajo ka qenë shumë interesant që ju shpa dollë, po që ta është pëndryshon edhe as USB-a mos po ka në laptopat e ri për mishti, kështu që adin ma mirë veç që të gjuja online, edhe it's okay. Ku mundem i gjithë për shambull kuangën hajde me shupjak? Këtë platforma që ka i ki, në YouTube e ki me spot, në Spotify, në Apple Music, e të jë e ki kështu veç kongën, kështu që ku të dush, mund është me gjithë. A s'ke mendu edhe me një kaset? Kom mendu, vështë seriosisht. Po do të mu marrë me 7 milion aspekte, së mujta mi najtë së e gati. Po edhe ku me këshyrë.
tjetër në orë. Po, bash, bash. Si kesh qenë souvenir i mirë, kështu po, a din s'kesh pas ku me qyrë. Jo, definitivisht s'kesh pas ku me qyrë. Arber, a pengojmë kuangën për fund. Edhe po këthejmë edhe me një koment, kështu mi ajo apë kuangës. U këri, hajde. Hajde, me shuplak.